kishin bënim 2013-ën me mungesë gjykatës kushtetuese të KQZ-s, të një prokurorie e cila është drejt për drejtë e kapur nga kryeministri aktual, të gjykatës lartë, kishim dhe një paqe sociale, u pranua dhe rotacioni politik i 2013-s. Sot janë krejt kushtet tjera dhe sigurisht opozita nuk luan me kartat e Ramës siç luante në 2013. Nuk kemi të bëjmë këtu as me komitetet e shpëtimit që revolucioni komunar i vitit 1997 me thirrjen Odjem rrëmbeni pushkët ja vdekja Liri nuk është aktual sot, pra nuk kemi të bëjmë as me këtë, kemi të bëjmë me një aleancë qytetare e cila duhet thënë po bashkohet për shkak se kauza siç e përmenda më herët është e drejtë.